për ta përmbledhur. Shiko, kjo është një histori që për mua ka tre faqe, tre pjesë. Ka një grup njerëzish janë përgjegjës për emërimet e këtyre njerëzve. Dhe që duhet përballen përpara ligjit thua? Por që janë të nivelit dy ministra, një drejtori i përgjithshëm dhe një drejtori departamenti që është ky i arrestuari. Dhe kjo direkt shkon me interesimin e SPAK-ut për të jetuar, për mendimin tim, për shpërdorim detyre. Tjetër, ka përgjegjës për mos ndërhyrje 20 orë, që do të thotë, nga ora 2 mbasdite e datës 2 gusht 2023, deri në orën 10 para ditët të datës 3 gusht, janë 20 orë. Në 20 orë, shteti ka llocur. Ose shteti ka rënë. Nuk e ke të drejtë, nuk ishte 1 orë, 2 orë. Ishin 20 orë. Ishin 20 orë. Po kanë kërcitur telefonat në dijenin time, të gjithë e dinin çfarë po bëj, askush ndërhynte që ajo të bëhej. Dhe alarm nga të gjitha forma. Dhe kjo është një lloj, është e barabartë për mendimin tim dhe nuk e lvis as i presje me rrëzimin e shtetit të Sali Berishës në 21 janar, në 22 janar kur nuk zbatoheshin për ditë me radhë urdhrat e arrestit të prokurorisë nga policia. Tjetër, ka dhe përgjegjës për ndërhyrjen tims. Pra ka tre faqe. Vetëm te kjo faqe e fundit, te kjo pjesa e fundit është hapur një faqe. Do të thënë, këtu jemi me prokurorinë dhe me hetimin. Ndërkohë që kemi edhe këto nivelet e tjera. Ja, kryeministri që bën be për kokën e Amerikës sa herë vjen bardh, thoshte nuk jam dëgjuar thoshte deklaratën e ambasadorit amerikan. Okej, po gjithsesi, ne jemi këtu, do t'i rikthehemi, sigurisht duke parë edhe sa do ta ndihmoj apo mbase do ta pengoj, siç kemi parë her pas here që të pengoj politika hetimin për çështje që ju duhet shkuar deri në fund. Paralelisht me hetimin është komisioni parlamentar për timsin, ku le të themi palët politike kanë filluar, janë në fillimet e tyre në përpjekje për të shkuar të vërtetës deri në fund. Edhe ne jemi këtu. Miru ta kofshim një mbrëmje tjetër. Ne nesër po mbase me timsin. Duhet bërë një ndërhyrje dhe të shkuar deri në fund se çështje, sepse po dëgjojmë që ne në Shqipëri nuk kemi më sekrete. Të gjitha sekretet tona janë në publik, janë mes njerëzve. Sigurisht që është një shqetësim i madh. Faleminderit shumë zoti Hoxha, faleminderit kolegut Laçi, kolegut Dervishi që kanë ndjekur këtë çështje, le të themi nga fillimi deri në fund. Nuk ka qenë